Surprizat e motit, kur do të pushojnë rreshjet e shiut? Këthjellime dhe vranësira të shpeshta dominojnë deri në mesditë në të gjithë Shqipërinë, ku më të dukshme paraqiten në rajonin jugor-jug-lindor, duke sjellë rreshje afatshkurtra. Por pasdita dhe mbrëmja sjellin përmirësim të dukshëm të kushteve atmosferike, duke bërë që moti i këthjellët të jetë dominant në vend. Temperaturat e ajrit ulen lehtë në mëngjes, po rritje sjell mesdita, duke luhatur vlerat ekstremale ditore nga minus 2 gradë Celsius në zonat malore, deri në 17 gradë Celsius në mesdit në jug perëndim. Era do të fryje lehtë dhe mesatare me shpejtësi 35 km në orë nga drejtimi verjor veri perëndimor, duke krijuar në det një dallgëzim treball. Rajoni dhe Europa, perëndimi, qendra dhe zonat juglindore të kontinentit mbeten me rreshje mesatare deri intensive, ku rreshje dobore pritet në Alpet Europiane, ndërsa kthjellime të shpeshta dhe vranësira të pakta dominojnë ekstremet jug perëndim veri lindje, si dhe pjesën më të madhe të gadishullit të Ballkanit.